jemi këtu studio Musafirin për sonte. Kemi në situatë çfarë kemi tashmë, ai kemi sëndrimet edhe takës ku zoti Ardina deklaroi që sipas dita zoas sa nuk kemi hoj mundësinë si mbrana javës, bjen si qeveri, kemi edhe sëndrimin zyrtar tashmë mas letës së zotit Veseli, që PDK po kërkon me ra qeveria, me ra taksa. Sonte në studio kemi zotin Lutfi Zharku nga Lidha me Radio Kosovë. Mbrana zoti Zharku, mirë se erdhëm sonë. Mirë se jeni. Zoti Zharku, ju se le dëkej këni për vë dvjere. I kemi pa Zanzibarin e parë dhe përën, ta shë, kje dita u konë pak ma... Se kom ditë ku konë, përë ka ka kona. Pa e mora, unë e mora kështu si shabën. Ta shumë e kemi sëndrimin edhe të Zotit Veseli, kemi edhe sëndrimin AK-së, Zotja Radina e Paralemroj, kemi një grev, e kemi pak a shumë një situatë të njëjtë, ashtu me cilën të bala fasullit dhe kaja pak ditë para sërëzimit qeverisë. Apo pesani që i ka artë në rritet nëse i morim deklaratat e javës kalume, i kemi po do deklaratat forta, prezirtarit lartë për dëkës, që shumë fort këtë javin deklaratat forta, unë besoj që është funi saj. Për shka po njëzim, sa vi përbojës, ju i cilë të këtë rinë pasën e ma me... Jo, përbojës politikë. Ti përbojës politikë. Po, këtë javin deklaratat shumë forta, vesh dhjetë që është situata keqë. Së që në këtën situata keqë, po vim deri të fundit këti koalicioni. Qashtu po do këtë, po. Këni informata si LDK, jeni edhe një njërëzve kërësorë të LDK-s? Ja, natërështë jona, nuk mirë me këtë qështje e partnerve të koalicionit, ju e dini qëndrimin tonë prej fillimi ka qenë që qeveria du të me ra, du të me shku në zhje dhe tjerë zakonshme, për me kryu një legitimitet tri institucione, kështu që mdesim në qëndrimin e LDK-s. Edhe prej fillimi të tensionimit situatës dhe pozicionimit të zotit tas që kunder zotit e Radina, është ta ludu edhe është për folë në LDK-n, sidomos partit e koalicion këtë rast të AK-ja dhe nisma ka në ludu që ju bepërkani zotin tas dhe këni bo një koalicion të shreft me zotin tas që përdojnë me rizmë qeverin. Zotit Aziri në presim e Leon deklaroj që po kemi pas një ofert nga PDK-ja. A keni pas kone fundit e e firt? A jeni pjesë e këti skenari? Jo, nuk di. Në që kanë soft se PDK vendos nesër ose mërana javës kërkon vot besim për zotin Aradinaj, a bot LDK-ja pjesë këtë një kalkulime politike të PDK-së përzime? Nuk, po klasim për kalkulime politike, LDK-ja e ka të shartë, këtë qështje përshka këse ka pozicion politikë, së është kalkulim politikë, momentin që na i kemi numrat, na natyri që do të votojmë përzimin e qeverisë. A rëzën LDK-ja qeverin Aradinaj si shkaktar taksën? Jo, për këtë që është të namenojmë që taksa, jo. Taksa është fundi ku ato i kanë këtyr raportet e tyre, për dyshe në nisimi qeverisin, dhe gjenerimin e qeverisit që nga fillimi. Nuk ka lidhe kjo me taksën. Taksa vetëm një prej arsyeve, cilën duhet me zgjidhë qeveria me bërësin ndërkombëtare. Për ne kjo s'ka lidhje. A do të shfrytëzoni situatën politike ose raportet që kemi mbrana partnerve, ta fillon emocionin menjëherë me naksa jo? Nuk muj me thonë, për këtë qështë s'muj me deklaru. Ndishkat posashme, ne kemi shqyrtu, deri tash nuk i kemi pas numrat, ajo që është publike. Nëse PDK-ja ofrot për atë qështje, le ta fillojnë ata, le di që ata po trastojnë. Trastojnë. Tensionimi politik mes partnerve ndodhi publik, në aspektin publik ndodhi mrena oktorë të fundit. Po sigurisht si subjekt politik, këni pas informata. Këni pas informata që ka thyrje mrena partnerve të koalicionit. Këni partia me modë opozitarë. Nuk ka lidhe, nuk mirë me informata në mirë të në. Së mirë me shka ndodhi me ta. Na plasim për qeverin, për gjithësit si qeverin, a nuk e ndajmë. Po sigurisht që si parti konkurente ju banë për me ditë konkurente, si shikar raport, dhe cëllat i nxasë akte dhe forma për me... Na jemi shumë të fort qëndrimin tonë, që e kemi thonë, na dojmë qeveria për me shku, me pasë së zhjede të reja, një leqit me tri, dhe me vazhdu qeveriere. A keni me shvizu situatën edhe thyre me mbrana partnerve, që me shumë mocion qeverin, pse jo mbrana jahës? Jo, nuk mu i me thonë, ato është qështje tyne, prapo ta LDK-ja dhe në këtë aspekt dhe vetë vendosja, po edhe PSD-ja. Ne kemi pasë qëndrimin e qartë, 58 numra, kemi pritë që dikush prej deputatëve tjerti, kemi edhe 3 numra për mërëzu qeveri. Nuk kemi mujtë me i bo, tash kone fundit ju e dini, PSD-ja ka ndryshu pa kursin e saj, dhe mon përshkak prapo është qështje tyre politike, nuk du me diskutu ata, që nuk i kemi numrat, në tash jemi 19-25-44 deputat që mundemi në gjdo kohë për me votu për mërëzu qeveri. Natyrisht, na nuk i bomi argat, kur dikush i dhënohët, edhe tash me në shfizyme. Jo, shfizymin e LDK-s nuk mund me bo. Zotë Zharku, tash jëmba tash në torë të fundit është bo publike, situata suare kemi mremës mes partnerve, jeni të gatshë më bo pjesë një qeveri teknike, po kërkohet edhe si opcion mundësi janë një qeveri teknike. Nuk po flasim për qeveri teknike, ju e dini mbledhën e fundit që kemi pas të kryesis, po edhe mbledhën me grupin parlamentar të LDK-s, me kryetari Mustafa, ka qenë shumë e qartë që LDK-ja është për një qeveri gjithë përfshirëse, ku janë gjitha partit politike, për një periud kalimtar, dhe më në shëndrim zyrtari LDK-s, që une nuk kam që kam ishtu diçka tjetër. A keni arritë mu koordinu ose me pas një qëndrim këtorë të fundit masë këtyne pozicionimet? Vetët i njëti, na nuk kemi ndryshu. LDK-ja s'ka ndryshu kur gjonë, ajo që ka qenë fjallë ti ma që shka thonë pre fillimi.
Atëra ju bën kjo jo lejtar serios, për derisa kemi një situatë që kemi mes partnerëve, ju alo e keni pozicionin e njëjtë ose strategjinë e njëjtë. Ne kemi pozicionin e njëjtë por me shkon zgjedhje. Ose nëse nuk shkon zgjedhje për shkak situatës politike ta marrim çfarë përgjegjësinë Kosovë, atëherë kemi propozuar që me pas një qeveri gjithë përfshirëse ku janë gjitha partitë politike. A do ta shfrytëzoni edhe një herë për këtë natë pyetje thyrjen e fundit partnerëve të koalicionit? Nuk mjeve në thyrjen e tyre, s'na interesojnë thyrjet e tyre. Po sigurisht jo, intereson kjo se zgjidhni sigurisht votat zotë. Neve na vjen keq që popullata po ballafaqohet thjesht me një qeveri pa përgjegjshme. Kur e kuptuat që janë thyrjet e mbaja mes në partnerëve? Se ju përmend në deklaratë të PDK-s. Jo, ato prej fillimit se kanë pas mirë, prej fillimit si kanë pas mirë. Kto shka folim na për kafet që rrim, prej fillimit kanë pas problem. Pra ata prej fillimit qeveria që është emelu keq. Se është emelu me 42 shqiptar ku ka met shumica shqiptare ka met në opozitë, për fillimi ka qenë keq. Kështu që është dashur me ditë që nuk është e qëndrueshme në qeveri e tillë. Jo kin presionte po krijohet apo jemi në momentum tri politik zoti Gjarko? Besoj që po. Definitive. Po, definitive, nëse plasim tash sipas deklaratave zyrtare të edhe të kryetarit të kuvendit, që është edhe kryetari i partnerit kryesor në PAN, që është partisë kryesore në PAN, nëse deklaratat e tij janë sakta që do të me pezullu taksën ata që LDK-ja që disa kohë ka thonë që do të me pas një mirë kuptim për kërkesat e bashkësisë ndërkombëtare me çanti për kërkesën e Shtetit Bashkuar të Amerikës. A jeni të gatshëm me përkruan iniciativë të PDK-s për zgjidhjen e kësaj qeverie? Pra po e tham përsërisht që LDK-ja nuk e ka shqyrtu, nuk na kemi që punto, na nuk përzimin punte nëse ato do në mërzu, leta paraqesin, pa kur e shqyrtu e shojmë na atë puna e votojmë ajo. Mande vendos një ajo. Po, po. Marrëveshje të shefta ka mes LDK-s dhe PDK-s. Jo, pra pa le do të cilë ka të silë shë. Jo, jo, jo. A le do të me thonë... Jo, s'është e punë. A boni, a i besoni ma PDK-s? Individualisht nësë mu i me besu, me shtë atër, na i binë politikë, krejtë, s'ka besim. O shketë normale, po shqitë që asë një parti njësë parti si besan. Nëse flasim, tash kemi pas një koalicion nama, kemi pas dyer koalicion, tash ka pas Aleonsa, tash ka pas Nisma, kam pas Akreja, gjitha partit jemi përzi që asë njëna një anatjesët nuk i besojme. Kemi prunë venin në si politikaja, po si parti politike, me fajnë e të një, jo me fajnë e LDK, se kemi prunë venin në një situatë që nuk ka më besim për qëfar do qështje për me punu. PDK, asë qa deklaroj, a kini nej përkvizim për PDK, mas edhe kësaj here? Së po mirëma me PDK. Së po mirëmi me PDK? Jo, vesh me LDK. Vesh me LDK? Po, jemi këthy ka vetja, ma mirë. Në në prapo e nësistaj, kini me votu, nuk e imi në qeveris me iniciativën PDK-s? Jo, nuk e dim, nuk mu i me thonë, parim na nuk e kemi pas këtë opcion, asë nuk e kemi diskutu këtë opcion, nësë ato mendojnë që do të mërzu qeverin, natyrisht që le ta kanë ofertën publike, shqiptoj. E kemi në situatë që kemi një buzet i cili nuk ka kalu, kemi pas problema për organizimin e zgjedhjeve të jashtëzakonshme, përveç sot se arri jetë një marrëveshje me partive politike për me kalu buzetin, me s'ka në dyshoj shumë, të dinë sot se kemi pas si thyrjet partive më të mëdha mbrana partnerëve. Tash nëse bie qeveria, vjen, shkojmë zgjedhje, ligji i parashef, që ato që domon 2 muaj të parë parashef që mund një 12-ta e buxhetit vitit kaluam, por muajin e tretë duhet parlamenti me vendosur që janë çështje që zgjidhen me ligj që mundën me u akomodu. Buxhetit nuk peshin masi problem për lërcimin e kësaj qeverie, organizimin e zgjedhjeve të jashtëzakonshme. Jo, ai mund me qenë vetëm pretekst pas nesër, apo të kur i bje, në trotenitën, të tëtën, po. Mund me qenë si pretekst, mos votimi buxhetit që qeveria do të merra. Por në realitet problemet e tyre janë thella, nuk kanë lidhje. A këshemi dhane e këshilë të momente, zotit, e radina dhe këja si LDK-s që këni e provu dy here, së është e në emocionë të zivin e siviris, zivin e siviris nga PDK-ja. Le ta provojnë edhe ato. Vetë vesë me kësi këshilë, zotit, Zharku, se këshemi dhane e këshilë diska për me përjetu pak malem, në sotë se vesë ndodhë këzra? Ja, nëse është mënyrë, themin mënyrë burnore, e shkon për melon, ma mirë është melon, e ka kry këtë mund, së shkon ki mua vetë matuti edhe ku zhonë. Kjo kështë vesë më përësia ju i për zotin e radina e sante? Ma mi mund me darë si burë. Po thoni, ma mirë me dalë, sigur sa me lanë degradimin, ma të të shumë nga PDK-ja. Ma mirë, ishkon ma mirë. Me këto që përbëllë se të PDK-ja, në kuptën që pehu për besimit të partnerët e tjerë. Qështje të tëne. Po ju si LDK, si e versoni. A i besoni ma PDK-së dhe me hapin e fundit që e mërë. Gjohë, na kemi thonë publikisht është tonë e që nga nuk i besoj. Publikisht është tonë e, po na jemi në Kosovë, në këtë partit politike, prap nesë do të mullë, por me bisedu për një qështje caktume. A besës që jemi në qenë ashtaj edhe momentit, këto qëndrimet të kundërta, si patim të momentit fundit me Zotit Veseli edhe Zotit Radina, e pësë është të plasja e parë, se që binë desh me qëndrimet të tyne politike? O, si shok, këto ma shumë shok probleme tjera, në altet që ka, nuk e besoj që taksa është element që duhet. Cële është elementi si përprishu e qeveri, zotë Ilëzharku, në qoftë se nuk është si element taksa? Jo, PDK-ja nuk ka interes me nëjtë këtë qeveri, se s'ka pushtet.
Edhe thjesht. Shumë thjesht. S'ka interes me njënë këtë qeveri, s'ka pushtet. Tha shpi përvojë si LDK, vetë nga përësi si këshme alën si këshilë sonë të Zotit Haradina, i thatë që... Melon si burrat. Melon si burrat. Shumë a mirë melon dherë qelë për krejtë. Melon dherë qelë për bashkëpunim me LDK në me të qitë. Në softë që kemi këto, kemi pas një situatë është përfolë për mundësin një koalicionit, për fitë për një koalicion për shetë që është i kriju mes AKR-ës, PSD-ës, AKR-ës, PSD-ës edhe AKR-ës. Njëjtën kohë, kemi po një parafrim kone fundit mes Zotit Mustafa edhe Zotit Kurti. A në kuptonë edhe cëllat jenë gjasa për një koalicion parazëvorë mes edhe kësë dhe vendosës? Fështirë është, jemi shumë sinqer, fështirë është, por kundra asaj që është si variant apo si opcion diskutohet mërë në organeve tona, jo më njërë zyrtare të ata, por mërë në mes mishve tona, por në mes antarve të kryesis për deputet, por që është e fështirë është. E kemi ta shmanë në qëndrim të fundit të Zotit Haradina, në një farforme për kërkan edhe një konferencë të re mes Kosovës dhe Serbisë, të organizume nga faktorën tërkomtuar nga shtetit e kuintit, një mini rambuje vogel, e cila e parasheme një datë caktume, edhe largimin e taksës, edhe jo redefinimin e kufive, po një ojnë reciproke. Shkuj do këtë si ide mundësia e organizimit të një konferenci tjetër mas asoj të rambujes? Zdi, kjo është proces që në realitet tash dialogu është përzi shumë. Shtu të me thonë, dialogu është përzi shumë, nuk është në rrugë drejt, tje përshkak bile-bile barë matë modhe matë ashtë kryministri Haradinaj. Se nuk mund kryministri Haradinaj një nënon me qenë kryministr, me kundërshtu ide që i paracet Zotit Haqi, kur Zotit Haradinaj është kryministr i venë dhe është i obligu me kushtetut në odhesh dialogun. Nëse aj menon që Zotit Haqi e ka keq, e ka kushtetut në shko në odhesh të tunë odhesh i dialogun dhe i kry këtë punë. Shë që nga një kjo është, por mësë me thonë dyftyrsi, që nuk mund është me kritiku një qëndrim saktum, ku ju e një ajtë që e keni obligim kushtetus për me kry dialogë. Zotë Gjuar, ka ju si ditë, në qoftë se nesër partner dhe koalicionit bënë, si kur zë skandohet i kësaj përgjetin një qëndrime dhe vardojt qeverisjen, që u shpëthojnë ata dhe 3 vjetë, ose dhe në të vardojtit. Dhe të vardojtit. A ju si ditë, një qëndrim nesër me dojnë, në kretë është okej? Ato halos kanë thonë që janë të da. Skanë thonë, nëse kumë një që janë të nda, kanë, mas me thonë dalime, tash dalime për një qështë e vetëm për një qështë e caktum, për skanë thonë që janë të nda. Për ju ashtë një që janë të nda, për deri sa kemi këtë sëndrimit prejme, dhe karohet me Zotit Haradinaj. Ato së kundesh me bon heshë, do të kundesh munda prej fillimi. Prej fillimi, së shdash me themelu këtë qeverin më njërën që është themelu. Prej ditës parë, po në regu dhe kanë provu, të tretë kanë hupë, kanë hi bashkë, të tretë kanë hupë, mirë që e kanë provu, ta shmushën men pak. Pse pësë dosh me bëti, ke funit ka politika ashtë dhe numra, Zotit Zhuarku? Por me numra kanë hupë, me idejnë e tyne që me shdo kosh me mujtë LDK-n, që ku kanë ardhë. Se qëllimi të rokon me mujtë LDK-n, me kemi bon, ju edhin i 2017 një koalicion me AKR-n, që do mon ka qenë koalicion normal. Ta shë jam lidhë parti që tjeri dje, 10 vjetë janë shohë, jam lidhë bashkë. Qato njerë që janë shohë, jam lidhë bashkë. Për me shdo kush, për me mund LDK-n. Mirë, që ku e keni provu, të tretë e kanë hongër. Zotë Zhargu, për këthemi prapë të mundësia një koalicionit të parazëvor mes LDK-sëve vendosës, thatë shumë e fështirë. Pse du të me qenë që ka që fështirë për vendosës, kërë një dy partit noja, shkanë qoftë se zgarantën, kërë kërë qoftë se shkonë kje qeveri, edhe së me pasë prapë njëti një koalicion, ose një koalicion ma të gjanë, të PDK, AKR dhe partit e tjera. Jo, na po flasim me para, po flasim për një qeveri gjithë përfshirëse, nëse kjo qeveri bje që është ide që ka paracit LDK-ja, e ka paracit kryetari, jonë ku janë përfshirëm gjitha partit për një periud kalimtare, për një periud... Jeni të gratë shumë nëse një sërri thretë prezidenti Faqe dhe të në tënë përshkangu zë më shku benin zxedhje, më bo një qeveri, ose zotit Faqe, ose... Në po flasim për prezidenti, ose partit politike, po na jemi në kuvend partit politike gjithat përfashësume, shu që partit politike mund në më ullë me diskutuat. Kështë është dashme që në kryministër i kësaj qeverijet përkashme? Naturisht i LDK-s. Oshtë kusht? Po, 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 po. Edhe po do një qeverijet? Jo, na jemi partija ma e modhe, na nuk mujme me, nëse shkojmë qeveri gjithë përfshise, takojnë drejta po edhe përgjësin për putje me votën që e ki. Na jemi partija ma e modhe në Kosovë, partija ma e modhe në kuvend. Gjithat mos me kërshpërdor të arsondajë, gjitha sondajët në qesin që jemi partija e por në vend, po edhe në kuvendin e Kosovës jemi partija e por. Shë që është këtë normale që LDK-ja do të me pasë prej ministri. A i një gjithë shumë për zedi? Po, po, po. Sondajët e fundit për LDK-ja për thëtë dhe AKR-ja në këtë studio për thujnë që to sondajë e mini farforme e në përësit nga LDK-ja dhe përrende me këtë LDK-ja se në përshbat tje parë. Jo, ato e din ma mirë se na, po po totën. Sa përsi një të parë? Blof. Blof e kanë ato. Ne jemi të partë, të në jemi fort partë, shumë mirë të partë, jemi të mojtë atë pozitë që një vjetë. Sa përsi një këto me sondajën e fundit? Spaku 5%. Spaku 5%.
mundësia me një koalicion për azëllomre dhe vendosje në është e pamundshme? Jo, nuk thashë që është e pamundshme, thashë është e fështirë. Pse e fështirë? Por na kemi pas, tash, temi sinqerte, kemi pas një kalume, qeverinë e kalume, që kemi pas një disa probleme me zvete dhe opozit me qeveri, ato për kundër bashkëpunimit mirë tash që kemi dy parti në kuvend, një bashkëpunim jashtëzakonisht i mirë, për kundër këti koordinimi, ende, po besoj që do të me ullë për me i shqaru edhe disa qështje, edhe të kalu mës po ta mës. Zotë Gjuar, ku nuk folëm, një kërkova thashë, ju kërkova një këshiu mja dhe në këtë ras zotit Haradinaj, zotë Lima dhe partnerve tjere të koalicionit, ata që bim për kësaj qeverie, në partit e njëta cilë të kanis edhe mocionin ndaj ush, po me përbalu, në qovë se vizindohet një zoj t'il, prapë... Ata pithojnë që këti dorat që fare keni, kemi për shakle dhe kësë që keni votu prezidentin Thasi. Ska lidhe kjo punë, lidhe nuk ka kjo. Na kemi respektu marveshën tonë të koalicionit që kemi pas me PDK-në. Shka ka lidhe ajo punë. Ta shkushi ka faqë, ta shkë ramushi me kadrijën e me Fatmirin. Hajde, tjeri dje janë shohë, nisën dash Fatmirin, Fatmirin jo. Po përflasim ramushi me kadrijën, sot janë bashkë. A du të mi thonë në nesër pëse kadrijës mi thonë pëse zge dhe Ramush, në po Ramush mi thonë pëse zge kadrijës. Mire, e keni bo një marvesh, e keni provu, e një djeg. A këshimi, në qovë se pëtani është e pa mundë një farform, është i fështirë një koalicion, kemi pas probleme në kalume me vetë vendosin, a mundi me bo koalicion me PDK në prapë, zotë i zharkë, në qovë se shkuem e këtë situatë dhe me këtë rritë. Fështirë është, Kërë kryu kjo qeveri, zotë Haradinaj të tjertë, kërë të ledëkajtë në të kemi thonë që PDK-ja është e pabesë dhe kam ndodhë njëtë azosuar në kam ndodhë neve, atë deklarëshën që na nuk jena LDK dhe na nuk jena si Isa Mustafa. Një farforme, i thëshën që jeni tuca edhe me neve, nuk jashtë qesin matematika, ta skadrisë a zotit Tasik. Për to të provojmë, kur dojmë be? Për to të provojmë, kur në tja, me Armenia i provojmë, se ashtë që Apo delë matrim, apo dojnë matrim a këta, se juve dësjush ma se arzunë qeverin, të ishën si me neve këta tuca, këtyune letë jabonë në këto, zotë i veseli dhe zotë i thasi. Leta provojnë dhe, leta provojnë, s'ka lidhe ato, nuk përdi qëfar aspekte me nona e tucim, për leta provojnë, krejt i kanë. Zotë i shuar, këmë i zidhe ato, më rrana kësoj qeverisje, kemi pas pa ka shumë, nëse disa ka sene suksesu, në është infrastruktura. Fatkesisht për venin, por nështë fatmirësisht për mu, mu më ka pasu një ministrë, jarë zakon ishtë i do. Se po thani kështë për zotë Lekaj? Po, me shpimorim elementet bazë, api morim 2-3 projekte shumë tjeshta. Nëse merë një veterniku në 600 metra që nuk nëreqen për një vjetë të gjysë, nuk dishka me jo thonë. Dhe është një projekte në matë vogë, 600 metra që janë, një vjetë të gjysë nuk të neshë, një projekte që u para po për 55 ditë për më bo. Nuk pëhimo bektelin e nuk pëhin rrug tjera. Orë s'pikua dhe qashtë ja bektelin, kemi pas të denimin, po vesë mrena kësaj kuaj, kemi pas gjithë këto rrugë, gjithë platë postrade, kemi tash edhe që i kryjtë edhe qashtë ja autostrada për Kosovë, hani e lezit për një koshën të shkurtë, ju për cilësën e si dopë zotin Lekaj, për mizat për një koshën të shkurtë, i kemi zhjithuat autostrada për cilat? Cilat autostrada, kjo ka qenë e fillume. Kjo ka qenë e fillume, tash ato e kanë shty afatin, e kanë shty më një kunder ligjore, kanë pagu denimet kunder ligjore, kështë që kjo punë. Po për marë për shamallë për ndërtimin fërsh Kosovë, hani e lezit, u dash me pri tash e Sovjet, edhe mrena pa kohë është arritë... Cëla. Tash më rakë një ditë e pritë të nërshime dhe kësaj kontrate. I cëllë, po anë i mirë, kjo është e shtyme, a? Kjo është e shtyme, nuk është aspe marrën si merit timën që e kumbo, se ajo kontrate është lidhë në kohën para se me morrën e ministrin, 6 mujë para se me morrën e ministrin, po ato janë projekte që vazhdojnë, vazhdem janë. Gjitha tjera që ka bonë, dhe mëhonë veç e kanë damtu venin, me pagesa jo ligjore. Po këtemi paka shumë edhe të grevat. Konsiderojnë që këto greva kanë qenë një skenari të caktumi partnerët koalicionit për me zuzohin e Haradinaj, apo ju do për paka shumë të rasishme, apo nështa edhe jo matematikat e mira me këto rritjet, me rritjet e pagave, për të enorme. Grevat janë zikë prej sjeles qeverisë. Zbesani që ka prapa vi politike, se diqy shakë janë në zyrtarët akës të ishin që... Po shka do lethojnë... Një farforme ka gjeshtë zotit Thasi. Bashk brej janë ato shka do lethojnë, bashk janë, s'po mujmi kuptu, bashk janë ato shka do lethojnë. Bashk pëtë njënë? Po bashk janë shka do lethojnë. Bashk janë, dikun janë
Dikun janë PDK-ja, dikun AK-ja, bashkë janë. A ka bëni me shku në zgjedhje të vetme si parti, në qoftë se me lëvizjet që e bëtë në zgjedhjet e kaluame si LDK, ma kërën që mund pas veti, 12 natës i pa ministrat të përbashkëta. Qëndrimi janë personal, do që duhet vetë me shku, qëndrimi personal. Pse, Zotë Zhorku, që kanë qoftë se, ju dhe me thonë, pra, që kanë qoftë se tentohet më bëtë prap një kalkulim ose një lëvizje. Ju e murë ta kërën, një moment saktum edhe që a ju bërën, ja murën fitore. Po, s'ka kalu mirë, s'kemi kalu mirë, nuk besoj që koalicionet e tila mujë misurë të mira. Por nuk majtë të kërkush përgjësit e ju, pse dështut një koalicion prak në shkimit me vedendosin, edhe ju mujtë, nuk bënë krejtë parti bashkë, edhe ju fillut me thonë, jo nuk ka ferë, në politikë, hijet me garu, hijet me lujt, e fitën zitë monaj si lu mas mirë. S'ka lidi, na kemi provu, menujmë që ajo s'ka qenë mirë, edhe kur shonë. Kemi provu, kemi darë zgjedje. Shansovë që i përsëritë të prapë njëta, me mos një koalicion mes LDK-së dhe vendosis. A du të me majtë përgjësi njerës të zyrë të ardhë në LDK-të cëllë të pepengojë një koalicion para zëllonë dhe vendosin, zotë i zharë? Naturisht, unë besoj së parim parti në LDK në e shqyrtoj mënyrë shumë detaje këtë qështje. Unë e thash veç mendimin tim personal, e shqyrtojmë shumë detaje. Nëse ka vlerësim gjitha saj që qoft me mu bo bashk, qoft me shku vet, naturisht që ato që votojnë për bashk ose për vet, i mojnë përgjësit e caktume. Na përmarëm thash situatën të si përshkojmë nesër në zedet, për ju referohem raporteve të fundit. Na i dim raportet që thash e sakuje për cilin këtë qeveri, po raportet e fundit që jënë para pakorve, na lëmë e kuptu që përshkojmë drejtë të zedjeve. Edhe na përfolim si kur pun me qenë pun e kryme. E jo si alo nuk i djetë, si shka me qenë epilogu i krejtë ty në ndodhivë, si këtë një sëndrime mes Zotit Haradinaj dhe Zotit Veseli. Zotit Zhuarku, konsiderani që në qoftë se shkojmë zede, pa vedendosin, ose pa një koalicioni, kemi në gjithë këto këtjerat bashkë, ose të nëtojt me bo një limizjet saktume. Le bonë bashkë, le bonë bashkë, e kam provu, le bonë bashkë. Por nuk ikni shumë 5%. Këtë bashkë kemi mi mujtë, këtë bashkë kemi mi mujtë. Le bonë bashkë. Ne adim se dhe në të kalumen nuk është parametri mirë shumë sondajë, zedim se disponimi votuzve mundet me ndohet, me ndohet shumë rratë në dite. Janë bashkë kemi mi mujtë, to tratë le të bonë bashkë. Kemi mi mujtë, to tratë. To tratë le të bon. Letë shkën, s'ka kur farë problemi. Na kemi me dalë të partë, qëfar do koalicione letë bojnë. Mos është dhe të besimi të prunë, politikë, jo, jo, ju për ju kalëzë që natë partë kemi me dalë. Natë partë kemi me dalë. Në qëka po pasoni, zotë Zhuarku? Këto sëndoazhe? Në disponimin popullor. Po bo një sëndoazhe të më shëftak? Një sëndoazhe të juja? Për të shëju, për dhe sa më dojnë disponimin popullor? Do të me ditë cilë është parametrim. Me për dëkë një ofa? Jo, jo. Paras gjithor të aman puna. Pazëdhor, koalicioni pazëdhor. Jo, na, tashmë, parim, bisedum. Do më honë, momentalisht, na menojmë që partit pushtet që janë, nuk ishmi pas që me bo koalicion me ta. Shkini qef, mas të njënë për tyne. Këtë rast i bjen, AK-ja, Nisma dhe për dëkëja. Parim, jo. Që në kuptan, kemi pas një koalicion pazëdhor me vedendosi. Po, parim, që ta është ashtë. Kryministri është i panegociushëm për LDK? Jo, jo, s'diskotohet e. Në qoftë se nuk bjen kësë qeveri, e kemi sfar, e kemi këtë situatë, ose të nëtohet një marveshe, Zoti Kurti paralajmëroi të djelen, për një demonstratë gjithë popullori, boni thirrje edhe LDK-s. Edhe në të kalume LDK-ja, mas ftesave të Zotit Kurti, nuk keni thonë që s'keni me majtë, s'keni me dalë në demonstrata, po peshqitoni mundësine edhe në qoftë se situata e valon deri aty, jini të gatshme dalë në demonstrata. Si këni përzizë alo atyre së Zotit Kurti? Jo, na nuk menojmë që me demonstrata zgjedhën këto qështje. Na jetë dini qëndrimin institucional të LDK-s. Na menojmë që kjo qështje du të mu zgjedhë mërënda institucionet. Kemi do në zgjedhë dhe i kam fitu votat, na menojmë që mërënda institucionet. Po mërënda institucionet për shumë që në patë të gjithë ta njerës kënena, kemi Zotin Haradinaj, cëllit të tjeri shtash me zykë, se qaj edhe pivjen fundi që shpivjene. Ju përbesoni prap një institucionet? Një institucionet cëllat kontrolon nga prezidenti Thasjive, të shtu thot LDK-ja, që s'kalon pore tjetës institucion cëllin nuk e kontrolon prezidenti Thasjive. Nuk e di. Kështu deklarujnë zyrtarët ma të lartë LDK-së pikrësht në këtë sëdhjus, po të mënual me emra. Ska li edhe, na besojmë në institucionet tona. Besojmë që gjdo pun, gjdo problem do të muzim e institucionet. Rruga nuk është mënyrë e zgjidhës e probleme. Atere cilë është ndryshimi ju i si LDK dhe partive tjera, se kësoj sjeverisës që e patëm, ka është një kauzës për ndryshimin e kufive. Atere, në qoftë se nuk ka dalim, nuk jeni deri kujnit, gatë shumë e në projtë një kauzë. Jo, LDK. Po thënë, jo do më strata, po thënë, jo këto, jo ato, jo këto. Votën e kemi, e kemi votën, ja, e kemi votën. Na kemi po si vota nuk është e mjaftush, mi pa 89 numra në koalicionin e kalu. Mirë dhe, nuk ka kalu, nuk ka kalu. S'ka kalu, nuk është vesh problemi LDK-s që nuk ka kalu demarkacioni. As PDK-ja s'ka dash me kalu. S'ka dash me kalu, faj ka me të deputetet tonë, po PDK-ja dhe PDK-ja s'ka dash me kalu. Demarkacioni.
Halo, ata e akuzojnë që ju erdhu dhe fraksioni juaj. Ata e thonë se ju erdhu dhe fraksioni. Unë nuk e arsyetoj deputet tonë që nuk e kanë votu kryeministrin apo që kemi pas problem me demarkacion. Po PDK-ja nuk ka qenë interesume me kalu demarkacioni. Ato i dim detaje. Ju e dini dy ditë para qeveria, na kemi pas mbledhje qeverisë, por me dërgu për me votu demarkacion qeveri dhe me qënë kuvend, ministrat e partnerit koalicion s'ka norm ledhi. Po më reagojnë tash në të momente në zyrtarët lartë të qeveris, më në thojnë në thunin le dhe kës, le t'lejnë shetë se nuk do t'ketë zjedhe 100% vazhdojnë. S'ka problem, bre. A besën këtë vazhdim? A besën në vazhdim në kësë qeveris? I pritim, thuj shimi, pa kur fa problemi, i pritim. Jo, s'kemi kur fa problemi. Ato vesh, le ta din. Po të sofë që i për një atër mëjë me drishu, me drishu, me drishu, me sëndrimi së të tarë. Nëse ato me një... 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 Ato sondazhe që kemi pas, zoti Zhuar, po ka lëvizje. Mas taksës, spedia keni marë sondazhe, mas taksës, mas vendimit që ka marë zoti Aradina për taksën, e dim që edhe është edhe vendia popullore është ndryshë, edhe kanë karshi produktit, edhe karshi leadershipet të zotit Aradina, edhe guximit tina, edhe këmbullësis tina, se për këtë qashtjeve që e në favor të venit. Ja, këtë punojnë favor të venit. Këtë punojnë favor të venit. Edhe na kemi punu në favor të venit. Edhe unë e kumë nërë trenin. Edhe unë e kumë nërë trenin. Unë kumë në shku për tren. Ju zotit Zhuar? Po, personalisht veç unë kumë në shku. Edhe unë e kumë nërë trenin. Nëse unë e kalzu të rimni, edhe unë e kumë nërë trenin. Asë njerë se këne përmenjë këtë vëndë? Po, së shpun që i përmenjë, dhe këmë krytë detyron ti ime si minister, po vej vetëmi, unë këmë nënshkru. Kurse këmë përmenjë, tjerë ti kanë morë lavdatat, po unë e këmë nënshkru. I vetëmi, unë personalisht këmë nënshkru vendim, por mundar të reni. Po, takse nuk e murët ju, takse nuk e përdarët, daj servis. Po, se kemi pas këtë problem, nuk e kemi pas, nërë, na kemi menu, na kemi menu, na kemi menu, na kemi menu mandryshe, na kemi menu, na menu mandryshe, ato menu mandryshe, që ashtë e ta ne ekin rrugën e vetë, për që ata janë partit politike, na kemi qëndrim tjetër, ato qëndrim tjetër, kretari ka thonë, LDK ka onë, Serbia meriton shumë a shumë, jo vetëm takse, po nëse kemi një kërkes, bashkët e bashkuat Amerikës, na do të me rishqyrtu atë qështje. Shumë e tjeshtë. Dhe zotë Haradina, po të rishqyrtojmë, po mas pari, ullëm i folim, jam një garancë. Po regot punë ti, usë mujnë mësu që shekry ne punë e vetë, ne kena kry punë në tonë në ryshe, aje kry në ryshe, punë ti, ose shekry. Po të ke funit kjo taksë, po bjeni farforme që po shkën kjo qeverisje. Jo, s'ka lidhe për taksë, taksë au pretekst, ato së... Vendi së të shku për para. Derit e taksa nuk kemi pas në e mësë marveshje publike, mësë partijë? Pa e mësë mërami, bëhët së kurtena demarkacioni, kemi pas probleme të ndryshme mësë mërami demarkacioni, që indet edhe këto probleme të ndryshme mësë mërami del taksa. Po thoni si taksa ka me sinë fundi kësa e qeverisje? Jo nuk thash, jo nuk thash. Ku kam zatet? Kësë qeveria, ma një qëndrim, zotë i Zhuar, apo shkojmë zirat, apo shkojmë zirat, ku kam zatet, kur kam e qenë, qëndrimi LDK-së, qëndrimi LDK-së. Që shë mu shambë, marëm shambullin me LDK-në, thatë ka njës ma heret, po demarkacioni përdorë si pretext, që ka mu përdorë si pretext, nga që nga nga kësë qeveri? Mundët taksa, mundët taksa, mundët, mundët, po zdo me thonë, mundët taksa. Mundët edhe taksa? Mundët edhe taksa. Për një qeverisje, gjithë përfirëse, ideja tha të kryministë dhe me sjenë domës dhe shmërës i LDK-s. I LDK-s, po. Kush kësh me sjenë, Zoti Mustafa, apo... Se kemi diskutu, nuk e kemi diskutu. Kush do për i LDK-s, besëm që kemi shumë kuadra për atë qështje. Keni shumë kuadra? Kena shumë, bolë kena. Ta shemi edhe në procesin e zedhët të mraqme, që kanë qoftë të shkohet në zedhët të arzakonshme, shkohet me njëtë në kërësia, po të nëtohet më bani marveshje e madhe, cëllë proklamotë nga zotja zidhët të tjerët, për një marveshje politike në zedhët. Kërësia me statut kjo kërësi, edhe këta kërëtar dhegve të struktura, vazhdojnë të esë anunësje dhe strukturat e reja. Që që është këtë normale. Kemi pas rritjet, sondajë, kur është i fundit që e kini marë si LDK? Se, thash, e murëm takës, në është tjera e parë që e pranë në tatu, ne këmë në shku për mënual treni. Më në me sondajë në fundit që e këmë pa, që kemi pas, këmë pas akses, mas vendimit për takësën, në këja shkën dikun 15.2%. E, këj 15 shkët dikun, më nështë të spodën, që e ka marë ke LDK-s, për nështë të një 2%, 3%, në adimë një fara fërësijës që ka elektorat e LDK-s me zotën e Radina, për shka kalumës. Nuk e besoj në elektoraton, shumë tjeshtë. Në elektoraton, jo. Nuk ka elektorat juin? Jo, nuk është elektorat ju. A keni diskutu në përdeg me antarësin e ju, se cilë është qëndrimi për zgjedhjet? Po, natyrisht qëndrimi zyrtar për zgjedhjet. Që na dojmë e shku në zgjedhjet, qëndrimi zyrtar. E për taksën? Jo, për taksën, jo, se s'kemi nevoj me diskutu qërtën e taksës. Me struktura se diskutujmë qërtën e taksës. E është vendim politikë që ka shqyrtu grupi parlamentar, natyrisht edhe kryesia. Tashme kemi pozicionim, sfarë kemi, dorën zemër, vendosja taksës dhe Serbisë dhe këte edhe njerën s'ke në Kosovën, se u patë mësu disjush me këto bisedime, këto
miratimin që kemi pas këtë qeveri e deri me tani, ndërkombëtar nuk na merrën seriozisht. Çfarë që kemi në shuhen në shujshum. Ja, s'është. Edhe nuk është çast. Po na bëkë diçka s'është zoti Zhuar, çka e dim për demarka për demarkacionin zoti Mustafa pa deklaruar valla kum në shu diçka, po nuk unë nuk di anglisht edhe kum në shu. Ja, s'është e vërtet. Ja, s'është e vërtet. Nuk është e vërtetë. Unë se kum ni edhe për asocionin ka qenë, po për asocionin, mos gabaj. Për asocionin. Për asociacionin. Ka qenë deklarat, që sharake. Ja, kujtohet apo për asocionin. Qeveria jone, kam rri ata që Serbia me pranun që gjykata e jonë kushtetuse vendos për dëshmërinë e asociacionit. Unë s'dit cili është niveli më i lartë kur dikush e pranon gjykatën kushtetuse. E kretë ndodhë mas i presionit që bani opozita në atë kohë. Vërtet, jo, është me marrëveshje para, me kriteret për themelimin e asociacionit, me parimet. Është e përcaktuar që me vullën apo verdiktin përfundimtar e jep gjykata kushtetuse. E kemi arritur te minuta të fundit, çu gati 40 minuta. Zoti Çarku, po kthehemi te situata mbrenda qeverisë. Në shkallë në shkallë ka disponim, vazhdohet prapë ky koalicion. Jesin vetëm në momentin të thyrje ose interesat janë më të mëdha se sa kauzat politike, edhe vazhdojnë me sin krejt në rregull. Deri kur kam e pas afatin mas lart i kam shuar ke qeverisë. Unë besoj deri në fund vitit. Mas lart deri në fund vitit. Pse, që është slatë jënë parametrat që po bërë, këto thymjet? Jo, që mënyre e qeverisës, nëse kryhët dialogu e tjera, është që nuk mbetet mod diçka për këtë qeveri. Vedë ndosë ata shumë e kohë qëndrimin, që ofësa rrjet ose është tjumë për para agendën, zotë i thasë që dhe aktër tjirë politik për ne, shkëmbim të teritorës, për me dojnë demonstrata. Ju se le dhe këra këni qëndrim, që ofësa rrjet i marveshje e tjilë, ose i ipët, shkojmë drejt të kundis kufive. Mas pari, LDK-ja që ka qëndrimin e qartë, suvereniteti, integriteti territorial dhe shteti unitar. Që kanë qoftë se botke, bjen kjo, nuk ka unitet, shtetit, ka ndryshim. Po është kuvendi që vendosë. Kemi pranu vendimin sëfarë do si tjetë prej kuvendi. Pra vazhdojnë me sen, besnik dhe institucionet. Kuvendi vendosë atë para që është. Do të shuarë kështë dekansimi pas në emision, edhe pse pak ju vënum për shaktuos, po fillu me dhe ashtu me emision. Falderit shumë, kështë dekansimi pas në emision. Falderit shumë. Patriota, kështë dekrejtë se përket emisionet për santi, urej 9 mirë, zhut mirë, andrat mirë, edhe në ashtë i minesër.